Merrem me prodhimin e mjaltit kur ka bereqet, ma shumë se 30 smundje shëron, por fatkeqësisht pak jemi të varfër edhe nuk kem kulturë. Ma trapazat njerëz e papërgjegjshëm pesin treg mjalt jo të kvalitetit duhun. Qesë më mbretëreshe, nëse vjen ofër e shumë, dallohet. Na ja qesëm pikën, që kjo është mbretëresha. Që kjo është mbretëresha? Po, që kjo është mbretëresha, për Me shumë më e pikë. madhe. Vreja. Janë 5 ngjyra në krejt botën, që kjo ngjyra e bardhë është për qit vit. Unë çdo 5 vite ndrohet. Çdo 5 vite ndroni. Vitin tjetër e kuqe, e verdh, kape ndose. Ja, s'po guxoj, a, më papa? Po, mëre, që mbretëresha. E kena shqetësua mbretëresha. Pak po, se po i vjen diell. Që shik tash kthehet del matona. E vetja që t'ni këtë pikën, a, për me dallu? Po, me dalluet sa është e vjetër. A është vështirë me nëzallë për me aqit pikën? Valloj, hiç lehtësisht. A ti kthej vend? Po. Qyrë të? Qatë është lema mu? Që tu, a? Qashtë, po, qashtë, ka dole veç. Qashtë, shumë, bravo. Qashtë. I ratum. Tash. Kështë të pësu mytë? E kanë në zonë me këtë kapokun. Hajtë se ka bëllë. Po veç, gjithë kusht tona kanë shpirt. Po. Që di që është halorë në njësë më ka hongër. Jo, në turta janë të mirë. Turta? Po, vallaj, turta janë. Shumë turta janë. Po bujmë e tash pak muhabet. Tregona që so ku mirë është me këtë punë. Me bletari, Po. merrem pej 2010-shit, që 16 vjetë. Që 16 vita. Që 16 vite merrem në mënyrë intenzive me bletari. Kum fillua si hobi, Po. dal nga dal me shumimin e tyne, për krah punës që bëjsha si mësues, kohën e lirë, u marrsha edhe me bletari, u bo dikur pasion, edhe tani edhe një farë mënyrë profesion, nga se merrem me bletari familjarisht. Për momentin bashkëtojmë ma tepër se 300 koshere blet, 155-6 nukleuse i kemë për mbashkëtimin e omave. Merrem me prodhimin e mjaltit kur ka bereqet, merremi me prodhimin e polenit, propolisit, qumshtit bletës, dyllit. Këto e në produktet kryesore të bletarisë, që bojnë çuditëra në shëndetin e njeriut. Sa ndikon bleta në shëndetin e njeriut? Bleta ndikon jashtëzakonisht shumë në shëndetin e njeriut, po edhe në pastërtinë e ambientit, natyrës së përgjithësi. Ndikon në prodhimtari. Prodhimtaria e drithrave, pemëve, perimeve, në sajet bletës rritet për 30%, nëse bleta e bën polenizimin. Për 30% është në prodhimtari. Pra është e jashtëzakonshme me pas blet aty ku ka prodhimtari, se ka benefitet shumë. Po vazhdojmë me ecë drejt tek apiterapia, derisa të mrim atje, po bëjmë pak muhabet. Po, gjithsesi. A më tregon se sa është e vështirë me u kujdes për bletët? Besa edhe harxhime. Edhe harxhime? Edhe harxhime, po. Se harxhime çka duhet? Se ka duhet me i trajtuar këto kosheret kushtojnë bajagi shumë. Kanë dylli kushton shumë. Kanë trajtime për smundje të lloj-llojshme. Është një smundje një rriçna ose varroja. Ajo e dëmton bletën shumë. Kështu që vazhdimisht duhet me i trajtuen, me i përcjell sa kanë. Bletaria
tek ne është shtirë më zhvilluar nga se ka pak ushqim. Ka pak ushqim natyrë, nuk ka pagren ose akacje, nuk ka gishtenj, kryesisht në Kosovë është vetëm mjalti i livadheve, Po. ose i luleve dhe mjalti i malit. Nga se akacje ka diku në rrethinën e Deçanit, Prizrenit, Suareks, atje për ndryshe të tërkar nuk. E sa është dobishme mjalta, edhe çish mundi me ditë na se tash po e dina që në treg shkojnë edhe fallska pak po shiten. Mjalti Thonë që shëron disa sëmundje. ma shumë se 30 smundje shëron, ndër kryesorët janë është një lloj antibiotiku, është dezinfektues, përdoret edhe për ushqim, po edhe si ilaç si borna, për imunitet, për astmë, bronhitis, për gjithçka. Për gjithçka. S'ka smundje që nuk ndikon mjalti. Por fatkeqësisht pak jemi të varfër edhe nuk kem kulturë mjaftoshme të përdorimit të mjaltit, Po. nga se edhe matrapazat njerëzit e papërgjegjshëm qesin treg mjalt jo të kvalitetit duhun, Po. kështu që është Me qenë kriju se një përshtypje që krejt mjalti është fals, por nuk është e vërtet, por Sa duhet me i përshtypje, gjetë, po. duhet me i gjetë njerëzit serioz që merren po. letari dhe që kanë. Me qenë se tash na pedina që kohëve të fundit, viteve të fundit, rastet me kancer janë goxha, shumëta. Thonë që mjalta mos ta më shëron, po i ndihmon. Po. A është e ndihmë. vërtet? Po, është e vërtet, por ndikojnë këtu se përpos mjaltës e përmenum edhe polenin, edhe propolisin, edhe qumshtin e bletës, edhe helmi bletës. Helmi bletës, si pas gjitha gjasave, ndikon ma shumë në zhdukjen e qelizave kancerogjene. Helmi. Helmi bletës, por tek ne nuk A ke Nuk pas përdoret. klient rast që i kanë ndihmu me të vërtet nëse ka pas këtë smundje? s'muj me siguri të madhe, jo veç në bazë literaturës flitet se jo nuk guxoj me thonë se kum pas që i kanë ndihmuar, kum pas klienta, por sipas literaturës gjitha këto produktet e bletës Po. ndikojnë në zbutjen e dhimbjeve, pasojave kancerit. Edhe ju ma shumë e propozoni me bu një apiterapi me bletë se sa me pi një antibiotik për shembull, ose këto ilaçet. Apiterapia, ne e kemi apiterapin prej vitit 2022, me njëherë mas pandemisë, është apiterapia e parë në trojet shqiptare pas Pukës, Abdul Arifaj, Po. aje është në Pukë, aje ka para neve, Ti Tani- i pari në Kosovë, a e ka në Kosovë. Shqipëri? aje në Shqipëri, po në troje shqiptare. Kosovë. Në troje shqiptare, Po, thash, mirë, ajo po, është i për pari, Kosovë. unë jam në Kosovë, mas Atena, pra, me pastaj janë hape edhe disa tjerë. Sa janë mas Po. teje, sa? E nuk di saksisht, tash pajagjen bo kogja shumë, Po. në shumë qendrat të Kosovës, e dikun edhe 2-3 se po mendojnë se përfitojnë për i kësaj pune. Dhe me thonë ka për atyre që e bujnë veç për financa, ju pse... Kryesisht e bojnë për përfitime materiale. Okej, po shkojnë në mbrena të Shumë apiterapia. shumë pej tyne, jo të gjithë, Po, shumë prej tyne, a? ka dhe të atilë që e bojnë, veç mos po përfitojnë materialisht.